Këngën Gentiana duhet ta këndosh në stilin folklor. A di qysh i bjen kjo? Lumt regjia. Jo, di qysh te emisioni u knaqëm tu knoq, po du mu tranu, po s'po di qysh. Po qështu i bjen kjo? Gentiana, oh, bija ime. A kështu s'mundesh playback? Sigurisht, sigurisht që kur të është live është pak ma lehtë. Playback s'mundesh, po tash masi jënë dol mundësit Me laqet. Diçka s'o puna mirë. Asha zotin, ani mu këto të kuqe ma qënë mallin komunistave. Ajde me dhe. Shohim që po ndodh. S'kem qa bojmë. Te unë e mësaj dhe vlla që ka goni është kosë. Në shumë vjen të ty. Vallaj mirë se vjen. Hajde, a po ulesh? A me morë? Hajde, me morë. Që kjo koka dosja kuqe. E, kjo masi s'ka Dosja komunizmit. Për të kuqin. Ata që tash... A me lexua kuku? Veç pak se që kjo. Kjo, mandej. Kjo koka dosja e ronë. Dosja gjogjit. Atër, Shkëmbin, mundesh me na lexu edhe për neve edhe për publikun, se këta regjia jonë janë shumë të kujdesshëm për musafir që i kemi. Shkëmbin, as ti nuk do të shpëtosh sfidës së emisionit ton u knaqëm tu knaq. Këngën Gentiana duhet ta këndosh në stilin folklor. A di qysh i bjen kjo? A di qysh i bjen kjo? Lumt regjia. Jo, di qysh te emisioni u knaqëm tu knaq, po du mu tranu, po s'po di qysh. Po qështu i bjen kjo? Që kjo... Kjo kongë folklor, po provojmë. Atëre, s'kena për ty Astrit edhe për Shkëmbinin pak ma ndryshe. Gentiana, oh, bija ime. Gentiana, eu, nona shkoj. O për ty vdes, o për ty jetoj. O çdo ëndër të bukur për ty shestoj. Qëre, unë e kum ditë që jeni të poshtër për deshën një herë. Faleminderit shumë, faleminderit Astrit. Faleminderit Astrit. Po të mundojmë pak, po s'kem që po je pjesë e emisionit. A kena qyshme? Ja, super. Shumë ben. Perfekt ke. Qëre Shkëmbin, kjo është me të marrë në qofë, kur thot dikush perfekt. Jo, jo, ma keni një mu që tash. Po të rëdzoj. Ma keni një mu se ajo bloka atira me të lisë shokut tonë me më rëgjepit, tash ma keni një mu fort. Po, ta. Qëre Shkëmbin, po? Ke sfidë për Shkëmbinin, normal, ama ja dole shumë mirë me bo improvizimin. Ja, ja, une kur e posh ato aty, thash me laqët. Po, po gjithë shka, këtu të na. Që të zarfat e kuq nuk i duhesh, më të kalzë. Pse? Se di. Se ma përkujtojnë... Kanë me pjeshtrisë. Ja, ma kanë ma përkujtojnë komunizmin, për të kalzej. Po, a? Edhe pse flamurin e kem kuqezi. Po, këtu veç të kuq. Edhe valon gjithmonë. Inshallah. Po, Inshallah. A jena të gjiru që tash, a që jena të Po, të gjiru, jena të Po, të di atër, mos po bojmë në i gabim. Jena kena gabu veç një herë. Qina orë. Po, po, kena gabu që jena le. Atër shikues të nderuar, normal që me Shkëmbinin, sigurisht që Llafet nuk kanë të ndalur edhe Po, po, të qeshurat. Kafe llafe. Kafe llafe. S'ka nevojë për skenar, se shumë jo, skenar me juve, Nina, shumë rahat, knaqësi se kem kujtime shumë të mira, edhe ishalla kena me pasë edhe në të ardhmen edhe ma të mira. Po më vjen keq që s'e kam afër këtu Ilas Pashajn, afër. Po, Ilën e kemi. Se edhe ai i ka do, i ka do varianta të forta.